Mirëm njës dhe mirësërë në emision në Aventura dhe Julit. Jemi gati për të nisur. As prezantimin e emisionin duke bëra sa dola në rrugë, thash të pej, prezantim dhe, si shbën gjithë njerë, ku dolim që? Sa dola rrugë, doli njëri me motor, ku vete tha? Lefka, thash ku të vete ziu? Hip, tha, hipa, atje? E i ku tipi që i harruar me 200 ori këte në aparato këtesat, thash, do vete për lesh, thash. Kur e uli që këshpejcin, thash, o, për dali fotografi kështu për pastaj. Edhe, mirë, që kemi? Jam Juli. Kjo është dita e 74 e emisionit Aventurat e Julit. Jemi në ishullin e Lefkadës. Kishim vënë çadrën në një fshat që quhet Lija. Unisëm me autostop, me motorostop. Ndaloj një motor dhe erdhëm deri këtu te stacioni i autobusave, sepse sot kemi për të vajtur në Gumenicë. Do vemi në Gumenicë. Se që të jemi sa më afër Shqipërisë, por nuk do vemi në Shqipëri. Mori vajzë botës, një vajzë tjetër botës, e më tha, e, që kemi ta gjoj që bënë u thime njërë tjetër? Kam një varkë, tha. Si më ke varkë? Kam varkë, tha. Do vish, tha. Si më ke në varkë, tha. Vish varkë, tha. Merde! O marro, do buzine. Do i këtë shumë, nuk e di se si është më abeti fix tani, kush është ndodhin në gjben këto gjëra to. Më meri që se dhej që të vetë atje dhe të shikoj dhe vetëm, ua, që ka ndodhë. Plevitosi këj motorri, mama, ikë, ikë, dridhe, këju, drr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 
Έλα πιο δώρε. Χαμογέλα. Ναι, μωρά. Έλα χαμογέλα τώρα. Ναι, ζερέ. Έτσι. Ναι, ζερέ, φάγε. Ωραίος, μπράβο. Έρθαμε στο κοιτέτι Γουμενίτσας. Κι όχτος Γουμενίτσα, κοιος κοιτέτι και σούμ Σιπτάρ, në 30 βίτε δεφούντιτ, η καν ρέν në κόμπ, μάιτας διάθας, καν άρδουν γα Σιπρία, με σάπκα Δούρσι, δε καν άρδουν σι εμιγραντ πέρ në Σιπρί. Σότ në 2019, μουν τια έπεσ αυτοβούσιτ, δε τε βίσ κουρ τ δουασ në Γουμενίτς. Ωσ një κοιτέτ πόρτ, πρα μ Πόρτι, ώστε αυτοί σκόν, ώστε εν Ιταλή, ώστε βιέν δέρι νο Κορφούς. Ναι, το το σκόιμ με τραγέτ δέρι νο Κορφούς. Η τσίλη τραγέτ, ώστε αυτοί τραγέτ η βόγουλ αδιέ, δεν νίσετ πέρ, αυτοί τραγέτ η αδιέ νε φούν, νίσετ πέρ 3 μινούτα. Μάρει μπιλέτ αυτού, δεν νίσετ. Κάπον πέρ πούν σεκόντας, σάπο που εμπλέτ την πόρτα. Βεστήριο, να το. Ωραίος. Ευχαριστώ. Άσε πάω φάρε στην Τσόρτια. Με 11 ευρώ, δικού εγώ τους κρουαρτώ, μόντε βέσαι στην Κορφούς, για Γουμενίτσα. Κτου πόστ, που ήταν μαχίνατ, πόρτεν εμπλόδεν, για που εντεχέχαν τα νήμα του λέχτ, όπα η πόρτα μου του λέχτ, ήσουμε το φούντι του φούντεν, σκάμα, εδώ κτου λέχτ, është mbushur me njerëz, ja, të gjithë ta turistët që të venë në Korfuz. Këtej, për para kemi Gumenice. Këtej, kemi tragedet tjera. Unë nisëm... Këj tragedit do vejnë në Kret, në Korfuz. Në Korfuz, që atë do në Kret, ne? Ure, mësë vete në Kret? Ja, vete në Korfuz, kurse këj tjetëri atje, që nisë e për gjusë more, vete në një fshat që quet Lefqimi.
Edhe këtej, ja kjo është gumenica. Për ju që thoni ç'është gumenica, ja ku është. Një radhë shtëpi e mbaroi diku atje në fund. Kaq. Këtu kemi turistë tanë shkret. Edhe ça që bëjmë fotografi, tek fotografi këtë. Bukur fare. Andaj, njerëzit që po lajnë atë tragedin tjetër, ferry boat, tragedi vogël. Erdhëm në momentin e fundit. Ndihmë së kapiteni, po shikon me dyshim. Që po ndodhë atje? Gumenica. Turistët në ditën e tyre të zakonshme. Sa e ka, morje? Gjithaj si mitrolos, më. Që bënë robi për bulbardën. Shimur sa është, sa mua në këmë. Kurse kjo tjetëri këtu e ka të vogël. Iku, që sa e ka këj? Eqë. Edhe kjo të vogël e ka. Kurse kjo tipja këtu sa e kishë, morje që ratë esha. Gjire, shikoni që këtë plajë. Me pulbardat. Ua pa pulbardat. Ja plajë. Ja dhe deti. Do bëjmë pushime, do bëjmë namin, do bëjmë qef. Qef e thuaj. Harrova çadrën e kampingut. E harrova në gumenicë andaj nga anëtime. Si e lash mor çadrën e kamp? Lash shtëpinë mor, harrova shtëpinë mor atje. U çi bëra vetes. U fukaraj. Lash shtëpinë atje. U ajo shtëpia që hapej për 2 sekonda, mor. Tak ja bëj kështu edhe hapej. E lash në gumenicë. Tani tip. Tepi tragedet vetë prapë, vi prapë thon. Jo vetëm 22 euro, po i thonja 3 orë më shumë. Sepi u po, e lash atje. E harrova, ik me vrap vërdal, urra. Jem të rinja, a shpret me tani. Si mu harrova shtin? Ua, ua që i bëra vetes. Ska gjë një gjëmë pak të mbaja, kam çantën, kam dhe ufon këtu. Edhe, jemi regull me 2 gjëra, se këshim 3 gjëra, ishin shumë. Tani, dhe vemi, shikojmë. Qytetin e bukur të Korfuzit, ose si që thonë këta, Qerqira. Ikëm. Korfuzi pra, na duket më shumë si një qytet italian, se sa si një qytet grek. Që për momentin është grek. Pse? Ç'ndodhi? Pse duket si një qytet italian? Pse na duket si Ancona më shumë se sa si Anina për shkak? Ndodh kjo gjë sepse Korfuzi, i cili është ishulli 4 ose i 54 më i madh në Greqi, nuk ka qenë gjithmonë grek. Në fakt, ka 150 vjet që është grek. E më përpara nuk ka qenë asnjëherë grek. Çka ka qenë do thoshti? Ka qenë italian, venecian, francez, rus për çako,
Gjerman, që të duash ti ka qenë, vetëm grek nuk ka qenë, ka qenë vetëm 150 vjetë. Pra ndaj njerëzit tu, këndojnë ato këngët e tyre që janë të tipit italian ose venecian, me kitare, ato serenatat e tyre, janë njerëz ndryshe, si do qoftë, dhe pse kanë vetëm 150 vjetë, ka do thuash ti dhe njerëz të djathës ekstreme, nazist, që thonë, ne jemi grek të lasht, ku diu ca gjëra të tjera, sidomos tani që kanë votime, edhe këta në fund qershorit, kanë votime, në, nuk e di, në datën e fundit qershorit, nuk e di, djelën e fundit kur i bie, kanë votime edhe këta, ne se di, po kemi votime, po që më duhet mua, smirë me votime, po di që kanë këta, edhe partia naziste këtu, vetet e 5% që, 5% i thonë, një në 20 veta është nazist, ose e mbron nazizmin, pra thot, ne si duham të huajt, heqen qafe, së duham i qeri. Do thosht i dhe Shqipëri, po të napio si duham apo si duham hojt, do thosht i heqen qafe, s'kemi që duham. Po tjetër mua betaj, ndryshe kur je i madh, edhe ke i natë dvegjilit, ndryshe kur je i vogle ke i natë mëdhenjë. Së është i njëti mua bet. Dolëm këtu, në cep të rrugës, jo vetëm për të folur për konfuzin, po dolëm se do të takojmë vajzin e botës, e cila do në marrë në, në varkë. It's okay. That was rehearsal. Ky këtu është Mopeli nga Gjermania. Mopeli ka ardhur që nga veriu i Gjermanisë, nga një vend të afër Kielit që është pranë plazhit dhe pranë Danimarkës. Dhe ka ardhur të rrimë ne në varkën tonë për ca kohë, për disa ditë mase. Hello Mopel, what do you do in your life? Hi. What I do in my life, like I work at events usually. Mm-hmm. What kind of events? It's kind of like conventions, like a construction convention I'm working for, and also a Christmas market in Scotland. Do you work a lot? It depends, like when I work, then I work intensively, like 6 weeks without any break, without any weekend, just straight, like in a raw, and so I prefer to work like a lot and then have a good break. Tani, këj Mopeli punon dy herë në vit, në për festivalet ndryshme, është teknik zëri, dhe punon 6 javë resht, që të dyja herë, me 12 orë në dit, 13 orë në dit, punon, edhe merë leka dhe pastaj gjithë pjesën tjetër udhëton, besoj. What do you do the rest of the time when you don't work? The rest of the time I'm mostly like traveling and meeting friends, and sometimes I also find other jobs off season and do some other stuff, but I try to live off my savings I'm doing when I nxjerr rreth shumë lek thot kur punon, saqë pjesën tjetër kur nuk është duke punuar këto dy herë me nga 6 javë, pra 3 muaj në vit. So you work 3 months per year? Pjesën tjetër udhëton. Jo vetëm të thonë, po gjithashtu jeton maleve. Për shumë ne, kur ishim atëherë në Zvicër, në një mëca ko maleve, kjo shkon jeton maleve. You also go to the gatherings. Yeah, exactly, the rainbow gatherings. Yeah, what do you do? How did you find out about them? Yeah, I think a friend of mine just told me about them, and I knew exactly that this is something for me, like together in the nature and meet like-minded people. Kisha në shok që vende maleve këshu, dhe kur ma tha, mendova se ishte diçka pikërisht për mua, thotë që të veja maleve dhe të shikoja njerëz që jetojnë si mua. And how do you find it? Is it? Yeah, it's really for me it's like coming home in a way, like to meet often like friends I already knew from other gatherings, and it's nice to live outside in the nature and sing songs and prepare food together and do workshops and më pëlqen thotë jetoj në natyrë dhe të shikoj njerëz që i kam takuar nëpër shtete të ndryshme, të gatuajmë gjithë bashkë, të bëjmë mësime të ndryshme bashkë. Do you go to a lot of gatherings? I've been to quite some. I mean, I would love to go to more gatherings, but it's not always that they're fitting into my schedule. Kam qenë në disa takime thotë male, po kisha shumë dëshirë të shkoja në takime tjera. And where have you traveled? I've been in general. I've been to New Zealand visiting my brother. In Australia, and I've been living in Bangladesh. Ka jetuar në Bangladesh. How long have you been living to Bangladesh? Half a year, 6 months. Çto je marrë derzin në Bangladesh? What were you doing in Bangladesh? I was like working for an NGO and I was teaching in a school. Ishte mësues në shkollën në Bangladesh. Yeah, and I did interviews with families. Edhe bënte intervista me njerëz. Financial support. Yeah.
So what kind of interviews? You ask them or are they? I asked them about, we did like women empowerment. That means that I was asking the mothers of the family how the situation is in the family. Pra bënte intervista me grat e familjeve, të shikonin si që janë situatat në për familje. And that also like the children and also especially the daughters would go to the school because not all the daughters are sent to school. Then në Bangladesh jo të gjitha vajzat e familjes pra bijat shkojnë në shkollë, këta përpiqeshin të fusnin të gjitha në shkollë. Yeah, and so we see that like how the situation in the family is and then they would get some support and make like their own living in a way. Dhe bënim disa intervista dhe gjithashtu jepnim ndonjë ndihmë nëse kishin nevojë që të çonin vajzat e tyre në shkollë. And after 6 months, did you see some change? Did you achieve something? Yeah, some. I mean, it's not always going so fast in a way, but yeah, I could tell that, for example, like a very very poor family, if they get some money to get a cow, then they have a cow, and then they can sell the milk of the cow, and so they already get like some kind of a regulated income. Për shembull, disa herë i japim një familje thotë një lop, e cila do miel qumshin, do haj për vete dhe do shesë dhe qumshin. Dhe kështu që ata kanë shpëtuar për gjithë jetën sepse kanë një lop. And we also offered like some kind of sewing courses, so some women were taught how to sew and then they would also get like a sewing machine so they can also generate their own income. U bëjmë dhe kurse të ndryshme, të tipit të mësojnë se si të qepën, se si të qëndisen, që të mësojnë të dinë ato dhe të bëjnë jetën e tyre ashtu mbas edhe të shesin dhe gjëra. And now you come to visit us in our beautiful boat in Greece. Dhe tani ka ardhur që të jetojmë neve në një varkë të tipit jacht, të jetojmë dhe të rrim ca ditë bashkë. Ditët e tjera do e shikoni vërtall. Sa herë që shikoni një bjond vërtall, është ky djali këtu. Thank you very much. We'll be with you in the next days. Thank you too. Have a good trip. Për të parë edhe një herë emisionin a fillimi, gjeni episodet e kaluara në kanalin e YouTube-it Aventurat e Julit. Atje keni të gjitha episodet e kaluara të plota. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në faqen e Facebook-ut Aventurat e Julit ose në Instagram @aventuratejulit.